të dyja shëmbuj që ju jepni janë të dy shëmbuj që i bëjnë politi dëm politikës, i bëjnë dëm drejtsis, i bëjnë dëm dëmje së drejtsis, edhe lëvdatat e te përta, dhe të thuash që fillojnë nga dita zero drejtsia në Shqipëri, edhe sharjet nga pjesa tjetër e politikës që si është subjekt i proglorisë posaxme, sigurisht që nuk mund të jenë të logikshme dhe nuk mund të jenë të arsueshme për të dhënë për para një mesaj i cili do t'ishte normal për drejtsinë në Shqipëri. Pra nda ju mendoj që mesaj normal për drejtsinë në Shqipëri ishte nëzitje dhe inkurajim për t'luftuar korupcionin si që luftojnë krimin e organizuar. Në këtë ras, sekretari Blinken që i qartë, lufta kundër korupcionit, kundër krimit e organizuar, quarje për balë drejtsis e personajëve të krimit organizuar, ishte një nëzitje drejt për drejt që dhe personajët e korupcionit të nivellit të zyrtarve të latë duhet të shkojnë pa tjetër në këtë drejtim si që ka vajtur dhe jo shtyrë.